Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Të nderuar përcjellës të emisionit Sfida, ne po vazhdojmë edhe me një sfidë të radhës. Po bëhet që gati një kohë e gjatë që arena e futbollit po përshohet për një emër dhe që gati është fenomen dhe muhabeti shumë njerëzve si të shqiptarët po dhe në përgjithësi në botë, bëhet fjalë për futbollistin Muhammed Salah. Ajo që është e veçantë e tij është se ai nuk heziton ta shprehë atë identitetin e tij fetar, edhe është krenar për këtë. Po kjo ka bërë që edhe ai të fitojë zemrat e shumë muslimanëve, por atyve që nuk janë musliman për shkak të sjelljes së tij, për shkak të profesionalizmit të tij, edhe për shkak të sjelljes korrekte me gjithë të tjerat. Ne sot do të diskutojmë si sfidë këtë çështjen e tij, jo në aspektin profesionist të futbollit, por në atë se çfarë ne mund të marrim prej jetës tij, shembullit tij që mund ta sjellim në realitetin tonë, që ndoshta edhe ne me kanë një farë lloj Muhammed Salah për të mirë në ndikimin që ai ka në botë. Për diskutu për këtë temë kam thumë Hoxha Bekir Halimi, që le urojmë mirësardhje. Hoxha, mirë se vjen. Mirë se ju gjem. Fillimisht kërkoj falje se ti nuk je i botës futbollit shumë. Po nuk jam i futbollit, mi po fenomenet e këtilla imponohen çdo individit dhe ne me shpjetimin e medias në mënyrë të përditshme dhe rrjeteve sociale detyrimisht do të informohemi për atë që ndodh edhe në sferën e futbollit dhe pastaj refleksionet që kanë figurat e caktuara të futbollit në ndërtimin e opinionit shoqëror, madje edhe kulturës në vendet caktuara. Dhe këtë rast do thotë, madje unë kisha një status timi në Twitter në lidhje me Muhammed Salahin, i cili nuk është vetëm shembull i një profesionalizmit të maset të matur, po është shembull gjithashtu edhe një humanizm të madh dhe një fetarizmit të theksuar tek ai. Do thotë i ka vë kombinim disa elemente. Dhe andaj padyshim se figura e tij është një lloj sfide për çdo të ri. Dhe andaj pas falëndimit të Zotit dhe salavateve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dëshiroj të tregoj domosdoshmë se ky djalosh vjen nga Tanta në Egjipt, ku në fillim nuk është vlerësuar shumë talenti i tij. Edhe ka tentuar të futet në ligën e parë të Egjiptit, nuk e kanë pranuar. Dhe talenti i tij është shfaq jashtë Egjiptit. Edhe kjo është prej paradokseve që ndodhin në botën arabe, ku talentet e theksuara nuk mund gjejnë hapësirë të përshtatshme, sepse shtetet dhe shoqëria atje nuk u jep hapësirë dhe nuk i kultivon këto talente dhe nuk i ndihmon që të dalin shesh. Ai largohet për Egjipt dhe pastaj në Evropë, do të fillon të shifet dhe të merret vesh talentit i madh i futbollit dhe kalon nga Bazelli në Rom, pastaj për Romës domethënë në Liverpool. Normalisht është kur fillon të det talentit i në Evropë, pastaj e thrasin kombëtarë egjiptianë dhe e ka rolin kryesor në sigurimin e plasimit në garën botënore të futbollit, ku merr pjesë domethënë Egjipti dhe Saudia nga bota arabe. Që dhe kjo është ngjashme me të rinj shqiptar që shumica në vendin e vet janë të lënë anash pa vlera. Fatkeqësisht do shtetet e pazhvilluara, shtetet ku do të qytetari nuk respektohet, shtetet ku do të ketë çështje idealet shfrytëzohen si një mekanizëm për të pasuruar vetveten. Andë çështja kombëtare është banalizuar deri në atë nivel që gjithë pushtetarët që publikisht, domosdoshmë sekret publik që thuhet abuzojnë me të mirat publike, ata akoma thirrën në kombëtarizëm dhe se shqiptarinë e kanë gjë të shenjtë, që realisht është shumë e tmerrshme kjo që dëgjojmë na prej tyre, tu e ditë se këtë pasurinë personale që kanë bërë duke e keq përdorur atë shqiptarizëm, atë ideal. Në kësi situata normalisht edhe talenti shqiptar e ka shumë vështirë do të shfaq talentin e vet. Në vendin e vet duhet të kalon në Zvicër apo në Gjermani apo në Itali apo në vende tjera që të dhenë shesh talenti i tij dhe pastaj ne ta kuptojmë që paskim na do thot futboller për shembull këtë rast të suksesshëm me talent të veçantë dhe t'i thrasim të bëhen pjesë e kombëtarës tonë për të avancuar domethënë futbollin shqiptar në nivele më të larta. Fakti është identik, mirë, kjo është e veçantë e çdo shteti dhe shoqëria të pazhvilluar.
dhe kjo detyrimisht neve na detyron të fillojmë të mendojmë shumë më thellë dhe shumë më gjerë, a thua deri kur na të vazhdojmë kështu të improvizojmë shtete dhe shoqëri, synojmë domosdoshmë Evropën, mirë po ajo që na si mentalitet të pushtet mbajtësit dhe të shoqërisë civile e zhvillojmë jetën tonë, jemi shumë larg petçeni domo pjesë përbërëse e një sistemi të zhvillimit të shtetit dhe shoqërisë që është momentalisht në perëndim. Një për diskutimeve që ka dalë prej rastit Muhammed Sallars, pas asaj premtimit që do t'japim tokën në Mekë, kështu më radhë si shembull i një fetari, është ka dalë këtë diskutime kush është dietarët apo ne duhet më krenu me futbollistët. Jo, në botën arabe për momentin, pasi që ekziston një lloj padrejësie e madhe nga pushteti dhe popullit, ka ngel futbolli i vetmi mejdan ku ata zbrazin ndjenjat dhe emocionet e veta. Pasi që parlamentet nuk janë funksionale, janë thjesht teatro ku aktrojnë domethënë parlament, ku shteti domethënë zhvillohet në mënyrë autoritare nga pushtetin mbajtës sekretar, qoftë mbret, qoftë çka do qoftë ai. Protesta domethënë zakonisht shndrohen në kundër protesta dhe shndrohen me pasojë të burgosjeve me gjykime shumë vjeçare, për shembull protestat e fundit të Egjiptit gjykohen akoma sot e kësaj ditë pa epilog, do thotë. Në këtë situatë populli do të ka nevojë të zbrazë ato ndjenja dhe emocione, atë frustrim që akumulohet për çdo ditë tek ai, mungesa e vizionit, mungesa e zhvillimit, mungesa e sigurisë së kafshët ose gojës, e ka ngel futbolli, do thotë e vetmja port ku akoma do lejohen të mbahen lojat futbollit, edhe ikonat, kushtimisht thonë domthonë e futbollit bën një lloj lideri politik që nëpërmes figurës së kësaj ikone futbollit ata shprehin domthonë revoltën e tyre, indinjatën e tyre, pakënaqësinë e tyre me gjendjen reale që një. Andaj në botën arabe Muhammed Salah nuk e ka vetë figurën e një futbollerit të suksesshëm, futbollistit të suksesshëm, por realisht e mori rolin e një shpëtimtari, misionari, kushtimisht thonë një mesiu do të sjellë në ndryshim të gjendjes, sikur se ndryshoi gjendjen e vet, ishte i papërfillur nga shoqëria në Egjipt, mirë po me insistimin e tij, me qëndresën e tij, me vazhdimin në luftën e tij, edhe u bë ky që është tani. Edhe kështu e perceptojnë njerëzit në botën arabe konkretisht si njeri i cili ndoshta dëshirton një ndryshim të asaj gjendjes së keqe, cilën domosdoshmë gjendet shoqëria arabe, domosdoshmë shoqëria muslimane në ato shtete. Sa por në zgjedhjet e fundit të Egjiptit ai mori 1 milion vota edhe pse nuk ishte pjesë e kandidaturës për votim. Po, kjo është ato faktikisht këtë padrejësi që ndodh domosdoshmë këto shtete kukulla, fatkeqësisht shtete që janë me detyra të caktuara dhe kanë rol të caktuar, i vetmi rol nuk është do zhvillimi i shtetit të tyre dhe shoqërisë që jeton atë shtet. Këto lloj figura janë një lloj alternative politike, andaj reaksionet më tepër e kanë këtë rolin e reflektimit politik se sa ati thjesht domethënë të futbollit profesional. Ai po e çon një mision përpara. Ai bën kjo që në çdo njeri pa marrë parasysh kushteve, koshti lindur, kurrën, duhet me pas një mision edhe ata me çu përpara. Gjithsesi figura e tij i reflekton dy elemente shumë të rëndësishme. E para, se kështu të më çdo musliman. Çdo musliman me pas misionin e tij, rolin e tij, dhe të jep shembullin e duhur ka të tjerëve. Fatkeqësisht nuk janë gjithë muslimanë kështu. Edhe jo rastësisht gjendja muslimane është në këtë gjendje që jemi na. 1 miliard e 700 milion musliman ka bota, dhe për tyre domosdoshmë për 1 miliard e 700 milion muslimanëve një pikpyetje e madhe se sa procent realisht janë ata muslimanë. Normalisht ne nuk futemi në anët e mosje të pjesës domosdoshmë të muslimanëve, po parashtrohet si dilemë, sa përqind ata kanë kuptuar shëndosh fen dhe sa përqind ata e zbatojnë shëndosh fen. Vetë fakti që sot për shembull feja islame identifikohet fatkeqësisht në mediat lokale dhe perëndimore me grupe ekstreme si ISIS për shembull, që s'ka lidhje me islamin dhe gjithë
edhe shumë emisionet tona kemi sharu se gjithë muslimanët, institucionet relevante islame, qendrat e fetva dhënies në botën islame janë kundër atij lloji veprimi se nuk ka lidhje me islamin, përsëri ngjelet figura kryesore e islamit. E mos flasim se në anën tjetër të pjesës së ignorancës dhe mosbatimit të shëndoshtë të islamit, sa është e madhe. Do të kjo është mesazhi i parë. Çdo musliman duhet të jetë i sjellshëm, krenar me islamin e tij, profesional politik sikur se Muhammed Salahi. Edhe normalisht ka shumë njerëz, edhe profile tjera, edhe në shkencë, për shembull, edhe në sporte tjera, njerëz të ngjashëm sikur se Muhammed Salahi, por tani për shkak se futbolli është më i shikuar në botë si sport, edhe normalisht ku harxhimet janë marramendse të ekipeve të futbollit për lojtarë dhe për loja, derisa roli i tij bëhet pak më i madh. Për shembull, jemi në shoqëri ku rugby, për shembull, se futbolli amerikan është interesant, nuk do të ishte ky, po do të ishte ndonjë lojtar i futbollit amerikan se rugby që themi na interesant. E kjo e bën pak më të dukshme. Ana tjetër që e jep si mesazh Muhammed Salahi është se çdo kush prej neve duhet të jep hakun profesionit vet. Edhe kjo është gjithashtu porosi fetare islame, fa'ati li kulli dhi haqqin haqqan, çdo sendi të jepi hakun e vet. Çdo sendi të jepi hakun e vet. Nëse ti do të bëj futbollist, bënu futbollist i përkryer, i përsosur. Normalisht kushtimisht thoni përkryer përsosur sepse të përkryer përsosur nuk kanë këtë botë, mirë po ajo që për momentin janë ikonat e futbollit, si është për shembull Messi ose Ronaldo ose Mohamed Salah, me të vërtet janë të veçantë faktikisht në lojën që e bëjnë, jo rastësisht ata edhe për çdo vit e marrin për shembull atletën e artë ose topin e artë ose shpallën si futbollistët më të mirë të kohës, sikur se është rasti si shpallën Mohamed Salah, futbollisti i Anglisë më i mirë. Domethënë ta shpritet që të merr edhe atletën e artë, domethënë si gollshënues më i madh. Sidoqoftë, kjo është ajo që duhet të merret si porosi shumë e rëndësishme, që secili prej neve në mejdanet e veta dhe të synon përsosmërinë. Edhe përmes kualiteteve të larta në profesionin e tij, le të krijon dominancë dhe impakt në shoqëri. E tani ti flen vazhdimisht, neglizhent vazhdimisht, nuk jep hakun punës tonë vazhdimisht, edhe synon të bësh yll me ndikim në shoqëri është e pamundshme. Por nëse jep hakun punës tonë, kush do të qofshte, do të kesh mundësi me e pas ndikimin tanë në shoqëri dhe do të kesh mundësi me lënë gjumë pas vete në shoqërinë ku jeton ti. Ai koncepti thërsi i heshtur, a ka të bëjë edhe me këtë? Shikoj tash, çdo musliman me vetë faktin që do të kujdeset jetë shembull në zbatimin e rregullave islame, është thirrës në islam. Gjithë na e dimë se hapat e para të hyrjes së popujve të Ballkanit, mes tyre dhe popullit i lirë domethënë në islam, populli shqiptar automatikisht, ishte komunikimi i popullit Ballkanit me muslimanët tregtar që vinin për tregti në bigjet e detit Adriatik. Edhe kjo është ajo që ka ndodhur në Indonezinë e largët. Takimi i popujve malaj dhe indonezian domethënë me muslimanë ka qenë përmes tregtarëve muslimanë që kanë shkuar ata. Ai tregtari që ka qenë zanati asaj kohe kryesor për të siguruar domethënë mirëqenie ekonomike, kontakti i këtyre me korrektësinë, me ndeshmërinë, me precisitetin e tregtarit musliman ka qenë shkaku kryesor që këta janë bërë musliman. Edhe në këtë rast do thotë kjo sjellje e këtyre njerëzve profesionalistë të gjithë në mejdanet e veta, korrekcisë të tyre, ndeshmërisë të tyre, precisitetit të tyre, krenarisë të tyre me islamin, padyshim se e shndrojnë çdo musliman në thirrjes të heshtur. Dhe nevoja e ummetit islam për njerëz të tillë është shumë e madhe. Dhe kjo është një prej arsyeve pse Muhammed Salahi sot shndrohet në ikon ku edhe muslimanë shqiptarë domethënë e respektojnë ndërin, pa ajo që është më interesante se edhe jo muslimanët e respektojnë ndërin. Madje është bërë Muhammed Salahi shkak që anglezët domethënë ta përmendin Allahun si emër të përveçëm të Zotit Allah, edhe të thënë se na do të bëhemi musliman pasi që Muhammed Salahi është musliman. Kështu po të ishin musliman domethënë të suksesshëm në punët e veta, të ndershëm, preciz, korrekt, padyshim se do të ishin shkak i udhëzimit të njerëzve të ndryshëm në mësimet e islamit. Ajo që sot nuk është shumë kjo se u mungon muslimanëve të jenë shembull
i një islami që i mëson Kur'ani dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe për këtë shkak do thotë pastaj media dashakeqe e mbushllokun me prezantim të islamit që s'ka lidhje me islamin, të formave ekstremiste domodin, dhe ngelen një pjesë e madhe e botës të hutuar mes asaj që është në libra dhe asaj që bëjnë muslimanët si komshi të tyre ose si grupe të dalura domodin nga islami me qëndrime dhe mendime ekstreme. Dhe për këtë shkak do thotë edhe këtë rast mendoj se një arsye shtesë për të qenë një lloj ikone, domodin një lloj modeli Muhammed Salah dhe i respektu ndëruar edhe tek rinia shqiptare është më kjo, se ja na doli një musliman pas këtë atyre muhabeteve ku shahan, ku akuzohen për ekstremizëm musliman, del një musliman i cili është krenar me islamin vetë, sepse pas çdo gollit e bën një sejdë falëndimit ndaj Zotit, dhe se është shumë korrekt në lojën e tij, është shumë preciz dhe është shumë i shkallët. Do të thotë golat e tij janë të veçanta për nga kualiteti domosdoshmë dhe mënyra se si i ka dhënë ato gola. Dhe këtë kjo i shndrodh një energji pozitive, një krenari tek rinia muslimane shqiptare, e cila normalisht duhet të shoqërohej me një dëshirë për të qenë edhe na profesionalistë në punën tonë që i bëjmë dhe të japim kualitetet e larta të gjithë në medanet ku na punojmë. Po marr parasysh na je yll që shihesh apo nuk shihesh apo? Po padyshim, domosdoshmë sepse edhe Muhammed Salah domosdoshmë një kohë gjatë ka qenë kaq i njohur që është këtë javë. Ai kur në Basel se kemi i njoft, na kur në Rom gjithashtu s'ka qenë shumë i njohur, madje tash është debati shumë i madh pse e shiti jashtë lirë, ku pas ka qenë kaq i vlefshëm. Por se ajo që e ka bërë Muhammed Salahin yll është insistimi i tij në këtë korrektësi, sepse ai nuk bëhet korrekt për një natë. Ti paramendo për shembull, e analizoj në pauzit në vetvete, dje kur përfundon loja e Liverpoolit me Romën, faktikisht ka qenë një pozitë shumë e vështirë për Muhammed Salahin sepse ka luajtur një kohë gjatë për Romën, tani është kundërshtar i Romës dhe fitoria e Liverpoolit kundër Romës është fal golave që shënon Muhammed Salahin në lojën e parë. Mirë, po ky pas lojës nuk haron të kthehet publiku dhe të falënderojë publikun. Kur këtë lojtar për shkak të dehur nga fitoria dhe të lodhur nga angazhimi, e shojnë vetëm veten e vet. Edhe futen domodin në kabinet e tyre. Ky gjen kohë domodin që t'i drejtohet publikut me një mirënjohje dhe falënderim. E mendon vetë do të kjo nuk mund të bëhet me aktrim. Nuk mund të bëhet me udhëzimet e shërbimeve të PR-it. Po thjesht është një kulturë e tij personale, modestia e tij. Kujdesi që secili t'i jap hakun e vet që ka fituar si fëmijë në atë familje domodin mesatare, fetare muslimane që ka qenë tan të kushtrit. Se ka marrë me famën e tij. Edhe kjo element tjetër është që fama e madhe tani kohën e fundit që fitoi Muhammed Salah nuk e bëni mendje madh. Nuk e bëni domodin shpërfillë sepse tek lojtarët tjerë ki të pranishme për shembull andaj një lloj respekti për cilëtinë e lojës, mirë po një lloj neveri ose vërejtje të madhe për shkak të sjelljes arrogante dhe mendje madhe që ka filoni ose fisteku prej futbollistëve të njohur botnor. Mirë po kjo nuk ka asnjë element mendje madhësish. Është modest deri në pikën e fundit. Është mirënjohës edhe ndaj asistentit që asiston domodin në golin e tij. Për shembull, nuk e merr lavdin vetëm për mi vetë se unë e dhash golin, edhe jo, po momenti kur ai jep gol me asistencë, tregon edhe për asistentin unë edhe ai meriton lavd sa meritoi. Unë në këtë janë këto elemente që në rastet të futbollistëve tjerë ndoshta nuk i vëren ajo që vërejtë Muhammed Salah, që tregon se tamam Islami nuk e ka thjesht aktrim, nuk e ka edhe thjesht për ta shfaqur vetëm në aspekt të dukshëm, viziv, po thjesht e ka jetë, e ka kulturë, e ka edukat. Dhe këtë normalisht e plotëson edhe informata që tregojnë domodin xhamati i xhamisë në Basel, ku qenë në Basel, akoma i panjohur domodin që pa marrë parasysh ka pas ndeshje sportive s'ka pas, çdo herë sabah e ka falë në xhami. E tash këtë rast padyshim se domodin ky lloj sinqeriteti në adhurim të Zotit ka më dhënë edhe famën, po ka më vazhduar ta bën edhe do të thotë një shembull të mirë të një muslimani të devotshëm i cili mund të bëhet shkak për udhëzimin e shumë njerëzve në botë. Një prej dobësive që i kap njerëzit që zakonisht kur arrin famë, sukses, pushtet, është ajo që i them gjuhën e popullit, pështyn të bunari vjetër. E harrojnë ku e kanë pas shtëpinë, e harrojnë familjarët, edhe krejt për ta është veçvetja aty. Gjë që ky s'po e bën domosdoshmë, po përkundrazi, ky do të ka tregu anën shumë të ndryshme. Unë pak e përmenda punën e mendjemallësisë, tani punë e humanizmit, domthonë botërisht është e ditur se ky ka ndërtuar spital, domthonë një spital shumë të madh në vendin e tij, ka ndërtuar shkolla,
ose ka pas raste do thotë ka ndihmuar shumë familje të varfëra në çdo rast krize domethënë ekonomike ose krize domethënë natyrore që ka pas në vendet e caktuara të muslimanëve, ai ka qenë i pari që ka ndihmuar. Është kujdesa për individ, sikur është rasti ati fëmiu domethënë i cili kishte improvisuar në fanellën e tij Mohamed Salah, domethënë edhe pse ajo fanellë e rëndomt, edhe ka gjetë nëpërmes gazetarit domethënë rastin e tij, edhe ka marrë përsipër të kujdeset për këtë jetën e tij, domethënë harxhimet e tij, shkollimin e tij, edhe plus ka marrë fanellën personale të tij që ta marrë ai fëmijë. Do të kujdesi i tij që mos haron as vendin e tij, as popullin e tij, as nevojtarët, as kanorët, tregon për një kulturë të rrallë dhe të lartë të tij. Andaj unë kur e përshkrova në statutin tim thash te ky do të kesh tre komponente. E para profesionalizmi, që është domosdoshmë e veçantë, edhe kjo e ka bërë të madh në botën perëndimore në veçantë dhe në botën përgjithësi. E dyta humanizmi i tij i madh, i cili ka qenë pjesëmarrës domosdoshmë dhe vazhdon të jetë pjesëmarrës të projekte humanitare, me shembull që përmend, dhe treta fetarizmi i tij, që nuk e fsheh atë domosdoshmë, nuk është kompleks inferioriteti për të domosdoshmë qenë musliman praktikant i fesë i cili pas çdo që nuk bën sejdë. Mirpo, këtë fetarizëm nuk e ka vetëm stadium. Nuk ka thjesht si një lloj trademark, domethënë që me të do të veçohet prej lojtarit të tjerë. Jo, ai ka realitet, e ka jetë, sepse edhe jashtë stadiumit do të vazhdojnë të jetë i njëjti, domethënë i lidhur për fen, për xhamin, i lidhur për Zotin, domethënë me zemrën dhe shpirtin e tij, dhe krejt kjo e bën një njeri kushtimisht, po them, të përsosur si një futbollist i cili nuk është vetëm futbollist këtë rast, por është edhe një model që rinia jonë duhet ta ndjekin në dhënien e hakun profesionit, vazhdojnë të humanitar dhe normalisht mos të shtyjnë bundarin e vjetër e as të kap kompleksi inferioriteti se tash ky si musliman i ka dy të mbyllur. Jo, nëse je, edhe kjo është porosia tjetër, nëse je i suksesshëm, ke dy të hapën. Nëse je i shkallë, ke dy të hapën. Nëse je kualitativ, ke dy të hapën. E tash ti me gjysëm zhvillim, me gjysëm produkte, me gjysëm iniciativa mos u se ato askur nuk çojnë dhe as ide nuk ta çelin. Kur arrin sukses edhe të shtohen edhe armiqt. Ajo që po ndodh është se po mundohen edhe tek sagat të ndikojnë me lajme që ky ka pin shisha, ka jetë natës e kështu me radhë. Do të janë si lloj dezinformata, po ajo që mund të marrim që kur të kesh sukses do të kesh edhe armiq edhe kundërshtar. Nëse Zoti i qofshin fal atij nuk ka mujt shpëton nga akuzat e njerëzve. Akuzon. E profetë e tij që njerëzit më të mirë me dëshminë e kundërshtarëve dhe miqve të tij, të tyre, e çka thasi pas e për njerëzit pas. Andaj kjo është kanun, ligj. Domethënë kur dikujt i shkëlqen ylli në qiell, mundohen njerëzit ta pengojnë pamjen e yllit fillimisht, pastaj nëse nuk kanë sukses të pengojnë pamjen e yllit, mundohen domethënë të akuzojnë yllin me lloj-lloj akuzash. Me po ngjelet ylli në qiell lart. Edhe drita e tij nuk mund të mblohet me shosh. Edhe vazhdon domethënë ylli të lënë rolin e udhërrëfyesit të njerëzve në tokë. Ani pse flasin njerëzit, përsëri ne themi, pasi nuk e njohim edhe nga afër, është njeriu sikur të gjithë tjerët njerëzit, mund të gabon. Mirpo ajo që e shohim në jetën e përgjithshme, e shohim njëri shumë suksesshëm në profesionin e tij, njëri shumë human, edhe njëri domosdoshmë që është kënaqur me fenë e tij. Kjo ne na mjafton. Punë tjera nuk kemi na ato që kemi me gjyku për te. Fundit ai ka një Zot me cilin ai i ka raportet si don ai ti ka raport me te. Dhe gjykimi final dhe përfunditor për te e Zoti, se japim na. Na mund të flasim çka dojmë, por është fakt se një pjesë e muhabetit janë dezinformata, janë shpifje të tillë dhe janë këtë shkuptime që dikush me qëllim domthonë i liferon, i përhap, i publikon që ta zbehen domthonë suksesin e madh dhe të shpejt që arriti domthonë Mohamed Salah në sferën e futbollit. Por ajo ndodh. Allahu i Madhëshëm tregon në Kur'an: "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhuna ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura." Na kështu kemi bërë çdo pejgamberve armish për njerëzve dhe për gjinëve që ata bashkëpunojnë mes vete duke i inspiruar fjalë të storisura për ta penguar domosdoshmë thirrjen e tyre. Kështu është puna. Profetë e Zotit kanë pas armiq të përbetuar që vazhdimisht i kanë kundërshtuar ata bashkëpunim gjin dhe njerëz. Kjo ka mendohet për njerëz të mirë, ka mendohet për njerëz të suksesshëm. Leti Mohamed Salah në Shkup, në Prishtinë, në Tiranë, çdo njeri i suksesshëm, çdo hoç i suksesshëm,
çdo profesor i suksesshëm, çdo biznesmen i suksesshëm kanë më nxjerr lloj fjalësh atij. Pse se kur i keqi, e shef se ky i miri arriti grada të larta, nuk ka mundësi si ta pengon sepse me ndershmërisht e ka arrit këtë gradë, atë fillon të shpif për te, spaku t'ja zbret autoriteti. Mirë po, ajo është momentale, kalon. Ajo që ngelet suksesi i sinqert dhe meritor që ka pas këtë rast Mohamed Salahi, domethënë në fushën e futbollit, sepse e ka me merit, e ka me drejtësi. Dhe këtë e thënë jo musliman, pas e me thonë musliman, dhe normalisht e shohim edhe nata është të gjithë, edhe pse jemi njerëz që ndajmë kohë për pa ndeshje e futbollit, përse nga informatat e përgjithshme që i marrim për internetit, për portaleve dhe për rrjetet sociale, informohemi se dhe shohim se ky njeri ka arrit këtë gradë me merit, jo me, domethënë me fuzion nga jashtë, domethënë me ndihmë nga jashtë për ta fryrë si balon dhe për ta bërë shembull domethënë të një suksesi. Përkundazi, ai këtë gradë ka arrit thjesht me mundjen dhe kontributin dhe angazhimin e tij. Edhe kjo më qenë motivi për rinj shqiptarët, sidomos ato që merren me sport, sidomos ato që merren me futboll. Ata duhet t'i japin mund maksimal. Nuk mundet, sepse kemi na talente shqiptar, mirë po, ata mendojnë se talenti mjafton për të qenë yll në futboll. Jo, talenti është piknisja. Mirë po, nëse kiti për shembull opton talent, shtoja edhe 100% angazhimin, atë bosh yll. Ama vetëm talenti pa angazhim, ditor domethënë të madh në stërvitjet ditore për futboll nuk ka mundësi më i madh. Dhe kjo është shembull i që e jep domethënë Mohamed Salahi, gjë riu shqiptar, sidomos që merret me futboll. Ke talentin, falendro Zotin. Pastaj vazhdo dhe angazhohu me stërvitjet e duhura që ky talent të zhvillohet dhe pastaj të shëndosh një yll i respektuar në fushën e futbollit. Ajo që po përmendo është se për shkak këtij edhe po konvertohen njerëz në islam. Po na e dim si shumë yje që ka pas futboll, shkon një kohë pastaj dalin të ri më të mirë sa të tjerë. Ka të bëjë me ajo që ka thonë Abu Bekri kur vdiq pejgamberi alayhis salam, kush e ka adhuruar Muhamedit, Muhamedi ka vdek, kush e adhuron Allahun ka më mbet. Normalisht lidhja e njerëzve duhet me ngel me Zotin, jo me njerëz. Nëse jemi lidhur me profetin e Zotit, e nuk lidhim me as me dietarët, e mos flasim me një futbollist. Edhe populli mban përgjithësi, po a mund të jetë shkak për udhëzimin e shëndetshëm, mund të jetë shkak. Mirë, po në anën tjetër, do të them me një send. Yjet e sportit, fakti është që ata janë yje për momentin kur ata janë në lojë. Edhe mas përfundimit të karrierës së tyre aktive, ata futen disi në harres. Mirë, po me sportistë e veçantë që përveç suksesit në fushën e sportit, në pjesën profesionale, kanë sukses ata edhe në kulturën e tyre dhe mënyrën se si ata manifestojnë mesazhet e tyre, ata ngelen figurat të paruara edhe më tej. Për shembull, në futboll Pele është domosdoshmë një figurë e paruar, pse edhe jeta e Peles ka qenë shumë e mundimshme. I cili vjen nga të fshatrat baktisura që luan futboll me një futboll të bërë për leckave, e arrin e bëhet kampion botnor. Faktikisht bëhet shkak që kombëtarja e tyre, Brazili do mund të bëhet kampione botnore. Një Maradona, për shembull, Argentinës, është yll i parueshëm. Në boks, për shembull, Muhammad Aliu është figurë e paruar. Ani pse ai domodin tani faktikisht nuk merret me boks, edhe ka qenë 60-tave ai ikonë e boksit edhe figurë. Mirë, po mesazhet dhe porositë që vazhdimisht i ka dhënë dhe ndershmëria që ka pas gjatë domodin boksit ka qenë ajo që e ka bërë një figurë të paharrueshme. Kështu që figurat e sportit, të cilat përveç kualitetit profesional kanë edhe kualitet të mesazheve dhe porosive që i kanë dhënë, domodin kanë më akoma figura të paharruara. Besoj që edhe Mohamed Salahu, edhe nëse i ska dhënë domodin karriera e tij profesionale aktive, ka më një figurë shumë e madhe në historinë e futbollit, në veçantë dhe historinë e përgjithshme të sportit domodin në botë. Mosh faleminderit që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit Sallima. Ndërmjet përcjellës ne këtu e përfundojmë këtë emision. Shpresoj të takohemi në javën e ardhshme dhe me sfidat e radhës. Deri atëherë, selam aleikum wa rahmatullah.